të luftojnë me mjetet e sistemit. O zotri, se je konflikt interesi që don të kurat kapiti. Dëgjoj se ti je konflikt interesi. Një sekond, një sekond. Pa ne mbrojmë se ti je ti dhe Nikola jeni dekoruar. Ju ke ju shpërndarë dekorata. Ndihemi nderuar, kam zgjedhur, kam ose më saktë, kam notarizuar vullnetin e qytetarëve shqiptar. Po zotri, që menduan që ai zotria meritonte të ishte. Mo dëgjoj tani. Shqiptari më i votuar, ashtu si kundre kam bërë me disa gazetar kolegë të mi, ishte vullneti i shqiptarëve, të cilin të konfirmuar, një sekond. Referoj vetë si avokat i skapit, do të dëgjoj. Në KG, që është gati-gati e pabesueshme dhe e pamundur për të çmontuar, është paragjykimi dhe mbrojtja e aksiomave. S'po them budallaqe. Por e thatë, kur unë ju bëra pyetje konkrete. Zdoja t'ja thoshe. Qëfar do të thotë? Ju bëra pyetje konkrete, a mund tjetë mazhoranca shënjestra po, ndërkohë që viktima është kudo që ka abuzuar dhe i rëndonjë dosis. Doni të lexoni edhe një herë listën, doni të shikoni edhe një herë listën e gjatë. Sot evangjeli këta njërës nuk kanë gjurë, këta njërës janë abuzuës të taksave tona. Janë ministra, janë abuzues të parave tona, kanë futur duart në xhepa tanë. Këta përmunda nuk kanë ngjyrë politike, nuk e di prej gabim. Qindar, të merë gjdo pastaj të mund të shkojnë atje, të shkojnë atje. Akuze ka sa ribrisha si që më ty që më. Ja të ta them unë edhe atë, ta them edhe unë atë. Më thuaj. Tani po flasim për politike dhe njërë, se ju nga të rojnë këtë detaj. Përse sa ribrisha nuk është politikan, qarë është ribrisha. Ju nuk po të dëgjoj hiqë. Më dëgjoj se jeni viktima, jeni viktima të padije suaj. Disiplinë të thotë.